Në lidhje me situatën e krijuar, ku disa banorë kanë shprehur ankesat e tyre, kemi marrë kontakt me ta, kemi marrë kontakt me pjesën më të madhe e tyre, ka ndodhur një fenomen i tillë që një apo dy punojës të UKE Elbasan nuk e kanë kryer detyrën si duhet, nuk i kanë shkruar faturat si duhet, por ka pas raste që faturat janë shkruar nga shtëpia, pa iku fare në teren, dhe për këtë arsye, ne kemi marrë masa, kemi larguar punojësit që nuk e kanë kryer detyrën sipas ligjit, kemi vendosur punojës të tjerë, dhe punojësi tjetër që ka ikur ka bërë detyrën si duhet dhe ka shkruar numrin ashtu si është në sahat. Do të thonë çdo qytetar do pagoj atë që harxhon. Jam shumë dakord me qytetarët dhe me shqetësimin e tyre. Qytetarët janë shumë të rregullt në pagesat e tyre, pothuajse një pjesë shumë më madhe me raste të vogla i pagojnë, sidomos moshat e treta që janë të parat që pagojnë. Dhe ne na vjen shumë zor kur ndodhim në të tilla situata, po parasysh një punojës apo një tjetri, ne nuk mund të penalizojmë gjithë qytetarët apo të penalizojmë të gjithë UKE-n. Kështu që ne mundohemi të rrim pranë qytetarëve, ti zgjidhim hallet që kanë dhe problematika që ka ndodhur, do marrim masa që ti trasim dhe ti takojmë një për një të gjithë këtu dhe të lidhim një kontratë që pjesa që ka ngelur e akumuluar të ndahet me këste. Domethënë qytetarët janë të detyruar që ato që kanë në sistem aktualisht të mbifaturuar ta pagojnë. Po, patjetër. Çash në sistem do paguhet, është e pamundur që ne të heqim atë që lexon sistemi, sepse është diçka që ne nuk është gabimi UKE-s. Thjesht personi i përgjegjës që ka pas për detyrë të merrte masa dhe të shkruante faturën ashtu si lexon sahati, nuk ka ikur ta shikojë sahatin, po e ka shkruar në shtëpi, dikush që ka qenë më përpara, i cili është larguar nga detyra aktualisht. Pra shkosi që këto harxhime janë fal. Këto harxhime janë bërë, por janë akumuluar me vite? Po. Janë harxhime që janë akumuluar me vite për 6 muaj, për 1 vit, për 2, për 3. Sepse nuk ka ikur personi për jetë, shikoj sa thot sahati, sa shkruan sahati. Dhe ti japim qytetarit atë që i takon. Kjo është e gjithë historia. Kështu që unë i mirë kuptoj problemet e tyre, do mundohemi të zgjidhim një për një dhe do t'i pres të gjithë një për një.